Janë zërat që Bilal Kasami dhe Adnan Azizi kanë mosmarrëveshje. Ku I keni mosmarrëveshjet? Në sferën e të dëshirueshmës. Adnan Azizi nuk ka ditë që s'rri me Bilalin, që s'ndaj momente, bisedash, planesh, strategjish, bashkëpunimi, njihemi prej në fëmijëri. Nuk e mbaj mend në jetën time të kem një përplasje me Bilalin. Aq më tepër të ve në pikpyetje integritetin e Bilalit. Një punëtor I papar që I ka bu xhelos, jo vetëm këto të BDI-s. Ardhjen e Bilalit në Tetov, në kryet komunës, po ndodh një revolucion. Një transformim I papar, ku nuk ka rrugë, nuk ka shkollë, nuk ka institucion, që nuk ka ndërhi dhe nuk ka bën një investim. Dhe tani po bën këtë vit gati për realizim 77 projekte. Në shkolla, në qerdhe, në infrastrukturë, në kanalizim, kolektori, plani general për Tetovën, parki teknologjik, plani për kodrën e diellit dhe gjitha këto janë si merit e këtij frontmeni që është I palodhshëm në shërbim qytetarëve dhe në shërbim të tetovarëve.